ti je qenë, ti je plerë, ti je ndyrësirë, familja jote, ti je femërzhulse, ti je ashtu. Po na lodhin kokën, janë bërë aq shumë të lodhshëm, aq shumë banalitet, aq shumë degradim që realisht vetëm një orë të futet Moza Ahmeti në Big Brother, t'i japi një leksion edhe një shuplak fytyre se si duhet të jetë një format ku degradimi ka te kaluar çdo gjë, janë bërë të lodhshëm dhe vetëm këtë agresion kanë, por në këtë agresion që kanë banorët e mbetur në shtëpi ka dhe disa gjëra të bukura, siç është droni që me një lezet, me një mesazh mbështetës, me një mesazh me finesë, me një lloj qytetarie, e dërgoi Daja i Brikenës sot në shtëpinë e Big Brother Albania VIP5, ku jo vetëm që ishte për Brikenën, por edhe për Mateon, duke i thënë që do të pim kafe jashtë. Sigurisht që Daja është bërë pjesë e Big Brotherit me një narrativ të 2 muajve më parë që tregoi Mateo për një ndalesë që i bën në rrugë aso kohë para 4 vitesh që fliste me Brikenën, por që është përdorur në mënyrë të fliqë, të keqe, dashakeqëse nga banorët aty, jo vetëm nga ata, por edhe nga audiencë ka pasur një lloj narrative. Jo më pak se para disa ditësh ishte e disa ajo që risolli në vëmendje këtë debatin e Dajes dhe ku më bukur se sot një dron me një mesazh mbështetës, jo vetëm për Mbesën, por edhe për Mateon. Daja, bravo, tregove që qytetaria, fisnikëria dhe mbështetja janë element që e rrethojnë Brikenën dhe anën tradicionale që ajo e ka përcjellur dhe vazhdon ta mbajë si një etalon të lojës së saj. Sa kaq, do ta nis nga dje se situatat janë të llatarshme, por në këtë llatar duhet t'jap edhe mendimin tim që nuk më pëlqen që është bërë temë e diskutimit një shaka që Mateo i bëri Brikenës duke i thënë për çarçafët, titujt në portale, titujt në emisione, Brikena nuk lajt, Brikena e pisët, ndërkohë që Brikena është banorja femër më e pastër, më e mirëmbajtur, më korrekte, më xixëllojnë si ajo. Unë nuk kam parë asnjë femër tjetër në asnjë edicion të Big Brotherit dhe për këtë jo vetëm që meriton një duartrokitje për shembullin që jep për pastërtinë estetike dhe fizike të saj, por realisht jemi bërë të keqardhur që përdorim edhe një shaka. Kjo tregon që çifti jo vetëm dhez, po dhez fuqishëm, ai sa përdorin këto shakat e momentale që sigurisht ku ja tha Mateo Brikenës kjo e fundit u mërzit dhe iku nga vendi ku ishin të dy, por sidoqoftë do të ndalem tek sfida e djeshme që vëllai i madh i dha banorëve duke i ndarë në çifte, edhe si qëlloi dreqi nuk e diun ky fat, qëlloi Selin me Rogertin, qëlloi Mateo me Juelën, qëlloi Edisa me Shndritin, qëlloi dhe Miri me Brikenën. Pra, këto që hajnë kokat me njëri tjetrin u bën çifte. Sigurisht që qëndruan 5 orë, ai sa ishte përcaktuar nga vëllai i madh, por nga ana tjetër, çifti që ka qenë më shumë problematik, që kishin ngacmime me njëri tjetrin, sigurisht që më së shumti ka qenë Rogerti me Selin, nuk mbeten mbrapa dhe Mateo edhe Juela, por më shumë ka qenë një lloj narrative e keqe që Rogerti bëri me Selin duke i përmendur tezën, duke i përmendur sikurse ky pas ka ngacmuar tezën sipas fjalave dhe provokimeve të Selin, tha Rogerti, pastaj bëri thirrje burrit të tezës. Pra, janë futur familjarët një lloj baltosi, në një lloj degradimi që nuk di më vetëm ky Big Brother uroj të jetë i fundit në këtë lloj ngjyre dhe në këtë lloj narrative dhe në këtë lloj strategjie të vetë banorëve që kanë zgjedhur të përmendin të fusin familjar, e kanë bërë leshe për shesh këtë Big Brother, por shqyr që do të mbaroj me datën 18 dhe ku dalin jashtë kenë surrat dhe mos bëjnë gabimet që i kanë bërë aty brenda. Sigurisht që një tjetër prekje në familje ishte ajo e ditës së sotme e Rogertit, i cili është kthyer në një qitap, është kthyer në një spak, e ku i përmend Mateos familjen, duke i thënë që familja jote ka borxhe, keni vjedhur këtë, keni vjedhur atë, jeni aty babai jot. Pra, një lloj degradimi dhe një lloj etiketimi e një familje që nuk ka ardhur në Big Brother, nuk janë persona publik, nuk janë persona që janë ballafaqur me ligjin, dhe ndërkohë ta gjesi një lloj strategjie për ta prekur tjetrin në rastin konkret Mateon, ku vetëm ai ka ardhur në Big Brother, nuk ka ardhur as me familje, nuk ka ardhur as me dosje, nuk ka ardhur as me këtë, as kush e ka vjedhur shtetin, ai çai ka bërë shtetit, as çfarë biznesi ka familja, as ande, as këtej, dhe të ka përce shmuret e Big Brotherit është bërë e bajatshme nga Rogerti që ende vijon e bën në një lloj provokimi që nuk ndalet me të gjithë banorët e ka bërë, por inati tim më së shumti është kundrejt Selin dhe tani me
Mateon që nuk ka rreshtur edhe ku e kërcënoja aso kohë që i thoshte hajde takojmë në hotel. Pra, kjo loj, që nuk e quaj më loj, e quaj një loj baltosi dhe një loj situate për të nxitur, për të provokuar dhe për të prekur një familje që nëse do, mund të hedhi në gjyq për cënim të dinjitetit, për shpifje dhe për ullje të ingreditetit. Kam thënë që nuk më pëlqen Selin që ka një loj afrimi kundër Rogertit dhe kundër Mirit, por si lojtare, është guximtare, është aty për t'ja plasur të vërtetat në fytyrë dhe pse unë do të zgjidhja injorimin për t'i parë deri ku do të shkojnë. A do t'jenë ata sërish që do të kërkojnë një provokim apo një lloj situate për debat me Selinin, apo është kjo e fundit që nuk ka lojë dhe merret vetëm me Rogertin dhe me Mirin, siç ishte sot, që ja përplasi në fytyrë tëk mirë që ti je ai që ul femrat, ti je ai që ke qef të denigrosh femrat, ti je kështu ti ashtu një lloj shkarkese që Selin sigurisht e ka të amplifikuar dhe nga situata dhe nga fjalët jo të mira, edhe një lloj kërkese për dal nga shtëpia që i bëri nëna e saj me surprizën në prajmin e së mërkurës, por sidoqoftë unë do të zgjidhja heshtjen për të parë deri ku do të shkojnë këta që pretendojnë që nuk e kanë lojën me Selin, edhe pse në dhoma rrëfimi dalin dhe flasin në rastin konkret Miri që thot ajo nuk ka lojë për ne nuk kemi lojë pa të, ne jemi treshe, ne jemi ashtu sheshi për sheshi, por edhe në një sondazh që unë kam bërë në Instagram janë të njëjtit mendim që të tre Rogerti, Selin dhe Miri kanë lojë treshe dhe nuk bëjnë dot par njëri tjetrin, edhe pse janë në një shtëpi dhe të gjithë thonë që duhet të merr me njëri tjetrin, do të zgjidhja këtë taktikë dhe këtë, le të themi, heshtje për të parë deri ku do të shkonin këta si individ, a do të çmendeshin apo do të bënin ndonjë veprim tjetër për të marrë vëmendje dhe për të marrë debatin me Selin. Pra, këto janë situata që kanë ndodhur në Big Brother ku mbizotëron 90% degradimi për njëri tjetrin, ofendimi, sharja, baltosja, provokimi në familje, provokimi në nder, provokimi aty, vetëm provokime. Oh my god, kaq shumë mlef kanë ndaj njëri tjetrit, kaq shumë fjalë rrugë kanë për njëri tjetrit, kaq shumë baltosje sa nuk di, më vjen turp që ndonjëherë duhet komentoj këto situata, por kur janë të vetmet situata që shpërfaqin, edhe ne jemi të detyruar për të dhënë mendime dhe për ta parë se si ndërveprojmë njëri tjetrit, për shembull Mateo që nuk intimidohet, që është aty bar për ball, e kam thënë gjithmonë që ka qëndruar dhe nuk ka ikur kurrë asnjë debati, kjo gjë është vlerësuar dhe në publik për pos fakti që ka rrëmbyer vëmendjen dhe votat e çdo sondazhi që e shikojnë atë fitues, por deri tek finalja sigurisht që ka ende ditë, por sidoqoftë më pëlqen vendosmëria e tij që nuk lëkundet, nuk tutet, nuk trembet dhe nuk e hak të lloj presioni që duan ta prekin në familje, te Brikena apo dhe tek ai vet, është aty përballë çdo banori, përballë çdo sfide, përballë çdo situate. Do doja të dija dhe mendimin tuaj nëse do të keni një mendim ndryshe apo një mendim në ato që unë thash për situatat e fundit në shtëpinë e Big Brother Albania VIP5 dhe më kryesorja, mos harroni të bëni subscribe në YouTube kanalit ton Koha Jon.